Assalamualaikum warahmatullah. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazrat Masih Premtur alayhi salam në një vend shkruan: Ky person modest është dërguar në botë vetëm me qëllim që t'i përcjell krijesës së Zotit mesazhin se ndër fetë që ekzistojnë në botë, ajo që bazohet në të vërtetë dhe përputhet plotësisht me pëlqimin e Zotit është feja që ka parashtruar Kurani, dhe dera për të hyrë në vetrën e triumfit është shahadeti, pra la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Pra ai pehlivani i Zotit që duhet të përhapte mësimet e Kuranit në këtë epokë në botë, që duhet të përcjellte mësimet e Kuranit çdo banori të tokës në gjuhën e tij, është ky i dashuri i Kuranit dhe shërbatori të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam, emri të cilit është Hazrat Mirza Ghulam Ahmed alayhi salam nga Kadiani. Është ky pelivani i Zotit, i cili duke valvitur flamurin e shahadetit në mbar botën, i ka prir njerëzimit të humbur rrugën e shpëtimit. Veprat dhe shkrimet e tij të mbushura me njohurit shpirtërore dhe urtësi dhe çdo çast i jetës së tij japin dëshmi se Mesihu Premtuar alayhis salam ka përmbushur detyrën që kishte marrë prej Zotit të Madhërisëm. Realizimi i gjithë kësaj arritjeje në një kohë kur i mungon edhe mjetet jetike nuk është as pak e lehtë, por me qenë se besimin e plot të dërguarit e Zotit e kanë vetëm tek Zoti i plotfuqishëm. Prandaj për realizimin e kësaj detyre hyjnore Mesihu Premtuar alayhis salam nuk u var as pak nga asnjë mjet toksor, por gjithmonë sipas nevojës ai ju lut Zotit dhe Zoti i ndihmoi në çdo çast. Ndonse për të përdorur mjetet e zakonshme për të cilat ka porositur vetë Zoti,
Ai insiste shpeshherë ndaj mirësitë dhe ndjekësit e tij për sakrificat, përfshirë edhe sakrificat financiare, इसमें माली कुर्बानी por kurrën e kurrës ai nuk u mbështet tek askush. जैसा कि हमेशा से ये Pra, ashtu sikur ka qenë sjellja e të dërguarve të Allahut, सादों और se ata për t'i përmbushur detyrat e tyre me të cilat ata ngarkohen, कामों के लिए bëjnë thirrje edhe për sakrificat. करते हैं। Pra, edhe Hazret Mesihu premtuar selam bëri thirrje për sakrificat, por ai gjithmonë tha se mbështetja ime është te Zoti im, कि मेरा तवक्कुल i cili më ka premtuar përmbushjen e detyrës sime të rëndësishme. की जो मेरे सुपुर्द है Pra, deklarata e këtij personi që jetonte në një fshat të vogël बस në një krahinë të largët të gjysmë kontinentin indian, se Zoti ma ka ngarkuar me detyrën e përhapjes së mësimeve të Kuranit dhe vendosjes së madhështisë së shahadetit në zemrat e njerëzve. Pra, kjo deklarat nuk ishte e zakonshme. और ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह Pastaj bota dëshmoi se ky mesazh që u ngrit nga ky vend, nga ky fshat, u përhap jo vetëm në qytetet e mëdha apo në skajet e Indis, por mbërriti edhe në Evropë dhe Amerikë. उस बस्ती से निकलकर Madhështia e Islamit हिंदुस्तान के filloi të ngulitej në zemra. शहरों और हर कोने में Priftërinjt e famshëm बल्कि që ishin kundër Islamit, që gëzonin edhe fuqinë dhe mbështetjen financiare. Kur ata dolën para Mesihut të premtuar selam, atëherë ose Allah i Madhërisht i poshtroi dhe i mposhti ata, ose dekreti i Zotit të çojë në shkatrim. इस्लाम मुखालिफ थे जो Pra, pamjet e tilla të imposhtjes së priftërinjve jo vetëm që u shfaqën në Indi dhe Pakistan, por u pan edhe në Evropë apo Amerikë. Por mirë ata musliman dietar apo dervish që edhe nuk u zgjuan edhe pas këtyre dëshmive. या अल्लाह ताला की तकदीर ने उन्हें तबाह और बर्बाद कर दिया। Madje ata u angazhuan akoma më shumë në kundërshtim. मुखालिफिन इस्लाम की Por megjithatë, के ये नज़ारे kush mund të përballet me dekretin e Zotit? बड़े सगीर पाको हिंद की ज़मीन ने देखे बल्कि Kundërshtimet यूरोप e njerëzve tanë dhe të tjerëve po na shërben ashtu siç plehu dhe uji shërben për bimësin. Madje jemi dëshmitar të kësaj sjelljeje edhe sot e kësaj dite. आंखें न खुली। Pra, kur doherë janë ushtruar përpjekjet për të imposhtur xhamatin në çfarë do lloj metode, ky xhamat i Mesihut të premtuar selam, pra të këtij pehlivanit të Zotit, duke trashëguar bekimin dhe mirësitë të Zotit të Madhërisëm, shënoi arritje të mëtejshme të përparimit. तो वो काम करती रही और अब तक कर रही हैं जो फसलों और दरख्तों के लिए खाद और पानी Kjo përkrahje e vazhdueshme e Zotit me këtë xhamat vjen तक हम ये नज़ारे si rezultat i faktit se xhamati gjithmonë ka pasur parasysh ato synime dhe qëllime për të cilat kishte ardhur Mesihu premtuar selam. एक नई शान से Antarët e xhamatit gjithmonë kanë pasur parasysh atë thënie të Mesihut të premtuar selam, shënuar në librin Testament të Mesihut të premtuar selam, दिखाने ku ai thot: Zoti i Madhërisëm dëshiron ti tërheq drejt अल्लाह tohidit. का फजल हमेशा जमात Të gjithë ata që kanë nefs të pastër, इसलिए qoftë ata të Evropës, qoftë të Azisë, dhe ti mbledh robrit e tij nën fenë e vetme. Ky është qëllimi i Zotit, për të cilin më ka dërguar mua. Prandaj ndiqeni këtë qëllim, por me butësi, moral dhe duke angazhuar në lutje. Punoni bashk pas meje, derisa të ngrihet një njeri me shpirtin e shenjtë prej Zotit. जो जमीन की मुतफर्रक आबादियों में आबाद हैं Pra, për të vendosur botën në besim tek një Zot të vetëm, उन सबको duke bashkuar në një fe të vetme, për të vendosur sundimin e Kuranit në botë, अपने
për t'i përhapur mësimet e tij dhe për t'i bashkuar shpirtrat të pastër në flamurin e të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam. Këto janë ato detyra madhështore, të cilët Mesihu premtuar selam u ka dorëzuar xhamatit pas tij. मगर नरमी और अखलाक और दुआओं पर जोर देने से Por këto detyra nuk mund të përmbushen derisa ne nuk sjellim një ndryshim të pastër rrënjësor në gjendjen tonë dhe nuk bëjmë sakrifica dhe lutje për ta. Dhe derisa do të përpiqemi drejt këtij synimi, do të jemi dëshmitar të këtyre arritjeve dhe sukseseve që Zoti i Madhërisëm ka dekretuar për këtë xhamat. और अजीम काम है जो हज़रत मसीह मौऊद अलैहिस्सलाम ने अपने बाद जमात के सपुर्द फरमाया. Kjo është bukuria dhe madhështia e këtij xhamati, अपनी हालतों में se për të arritur këto synime, xhamati në tërësi po hedh hapa përpara dhe duke përpjekur për të sjellë ndryshime të pastra në jetën e tyre, xhamati, antarët e xhamatit po mundohen të fitojnë pëlqimin e Zotit të Madhërisëm dhe bëjnë sakrifica të vazhdueshme për të arritur atë. Nëse ne do të mbetemi të angazhuar në lutje me qëllim që të afrojmë përmbushjen e këtyre synimeve, atëherë në darkë Zoti, inshallah, ne gjithmonë do të jemi dëshmitar të këtyre arritjeve të bueshme. आगे बढ़ती चली जा रही है और अपने अंदर पाक तब्दीलियां पैदा करने की कोशिश करते हुए अल्लाह ताला की रज़ा के हसूल की कोशिश कर रही है. Kurdoherë xhamatit i është tërhequr vëmendje për realizimin e këtij synimi, दुआओं की तरफ xhamati është gjetur i gatshëm ndaj kësaj thirrjeje. Madje antarët u angazhuan akoma më shumë në lutje जो रही dhe sakrifica për fitoren e Islamit të xhamatit. ताला हम तरक्की Kohë të fundit, चले जाएंगे. kur u tërhoqa vëmendje të veçantë antarëve për agjërime të vullnetshme dhe lutje, atëherë letra që po i marr më kallëzojnë se antarët janë angazhuar në to me një përkushtim dhe dëshirë të veçantë और पहले dhe çdo secili është i përfshirë në lutje dhe ibadete. इस्लाम की तरक्की के लिए Madje janë të përfshirë edhe ata të cilëve unë nuk u kisha thënë për lutje, për ajo të muslimanët ahmedian të Pakistanit, रोज़ों और दुआओं की për edhe ata të Afrikës, Evropës dhe të Amerikës janë angazhuar në lutje edhe pse ata nuk kanë komsi pakistaneze. शौक से Pra, जमात ने इस तरफ ata janë angazhuar në lutje për vëllezërit e tyre, musliman, ahmedian, nga Pakistani, që po përballen me vështirësitë dhe persekutimet. Madje për çdo musliman ahmedian që gjendet në çfarë do lloj mundimi, apo të cilët i janë ushtruar vajtjet e rënda. पाकिस्तानी कौमियत नहीं रखते, उन्होंने भी दुआओं की तरफ तवज्जो दी. Nëse ata u këshilluan për sakrificat financiare, ata me njëherë morën hovë në këtë aspekt. Pra unë habitem kur shoh se si ata po përparojnë në sakrifica për hir të Zotit. Në kohën e sotme për hapjen e Islamit është mjaft e rëndësishme që të botohen libra dhe literaturat e tjera. Është përgatitja e misionarëve, ndërtimi i xhamive dhe të qendrave të misionit, shfrytëzimi i mjeteve të reja në media që janë të domosdoshme për kohën e sotme. Pra, për të gjitha këto kanë nevojë për mjete të mjaftueshme financiare. Tashmë vetëm kanali ynë Mëtaja është kthyer në një mjet të fuqishëm për thirrje që transmetohet përmes 4 satelitëve të ndryshëm. Sot nuk ka mbetur asnjë pjesë në tokë ku nuk përcjellet mesazhi islam ahmediatit. Janë 7 apo 8 gjuhë kryesore në të cilat po përcjellet ky mesazh. Pra është një mjet mjaft i rëndësishëm në thirrjen e Islamit për përmbushjen e saj detyre madhështore për të cilën kishte ardhur edhe Mesihu premtuar alayhis salam. Pra, për të gjitha këto nevojiten mjetet e mjaftueshme financiare. Dhe xhamati gjithmonë gjendet e gatshme për t'i bërë ato. Sot, unë sipas traditës së xhamatit do të shpall vitin e ri të arkës Tehrik e Jadidit.
kur Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu, ये एक बहुत बड़ा Hazrat Muslim Maud radhiyallahu ta'ala anhu, तबलीग का kishte themeluar këtë ark të lëvizje. के उसूल का Në të njëjtën kohë, kundërshtarët e xhamatit kishin deklaruar se ata do ta shfarosnin atë mesazh nga faqja e tokës. Pra, atë mesazh që kishte përcjell vetëm Mesih premtuar alayhis salam. से बढ़कर करती है Por kur Hazrat Kalifi Dyut radhiyallahu ta'ala anhu për të quajtur këtë mesazh ऐलान करूंगा deri në skajet e botës, shpalli themelimin e kësaj arke, pra të tehrike jadidit, उस वक्त atëherë bota gjithashtu dëshmoi një gatishmëri të pashembull në radhët e xhamatit. दुनिया से मिटाने का ऐलान किया था जिसको लेकर हज़रत मसीह मौद अलैहिस्सलाम आए थे Sot, me bekimin e Zotit, ne gjendemi në më shumë se 200 vende të botës. जब Dhe siç kam thënë, vetë कोने कोने में mëtaja ka arritur të shkaktojë një revolucion të vërtetë në botë. माली तहरीकी Pra, siç kishte përshkruar Mesih premtuar alayhis salam, ky xhamat në hijen e kalifatit po ofron sakrifica të paimagjinueshme. के Ah, sikur muslimanët që pohojnë për dashurinë e tyre ndaj profetit Muhamedit sallallahu alaihi wasallam kuptofshin këtë dekret të Zotit dhe për vendosjen e tauhidit, जैसा कि मैंने कहा për hapjen e mësimeve të Kuranit në botë dhe për vendosjen e sundimit të dërguarit të Allahut sallallahu alaihi wasallam në botë, ata bashkofshin me këtë pehlivan të Zotit. मसीह मौद अलैहिस्सलाम ने फरमाया था आपके मकसद को पूरा करने के लिए जमात कुर्बानियां दे रही है Pastaj le të shikojnë se si madhështia e tyre e dikushme do të rikthehet, si fuqitë e mëdha e botës do t'i nderojnë dhe respektojnë ata. तौहीद Dhe asnjë karikaturist apo redaktor gazete फैलाने apo nuk do të guxojë për të përdorur fjalë të pahishme për profetin tonë të dashur sallallahu alaihi wasallam. इस जरीउल्लाह के साथ जुड़कर काम करने के लिए अपने आप को पेश करें और फिर देखें कि उनकी Para disa ditësh, një revistë franceze sërish ka bërë një veprim të shëmtuar कि बड़ी-बड़ी dhe ne jemi të lënduar nga kjo. तरह उनका Unë i kam thënë xhamatit të Francës që jo vetëm të protestojnë kundër këtij veprimi duke qenë brenda ligjit, por edhe të shpjegojnë këta njerëz या कोई भी हो se si dhe të njoftojnë edhe popullin që veprimet të tilla shkaktojnë zemërimin e Zotit. Prandaj ju duhet të ruheni nga zemërimi dhe dënimi i tij. चंद दिन हुए फ्रांस में Sot bota vetë po shkon drejt shkatrimit. Nëse diku po shfaqen fatkeqësi natyrore, diku tjetër po shfaqen shkatrime shoqërore. Dhe vetmi arsye që qëndron mbrapa kësaj është se ata kanë harruar Zotin e tyre dhe përdoren fjalë ofenduese dhe fyese ndaj të dashurëve të tij. हरकतों से Ata cenohen. अल्लाह ताला की Pra, गिरफ्त këta njerëz po sfidojnë sedrin e Zotit, zemërimin e Zotit. आजकल दुनिया तो वैसे ही Ka shumë nevojë që ne të alarmojmë botën përmes frikës së Zotit. मुआशी तबाही Sot muslimanët ahmedian janë tashmë të angazhuar në këtë punë. Por nëse edhe muslimanët e tjerë të kuptojnë këtë realitet, atëherë jo vetëm që ata do të sigurojnë ahiretin dhe fundin e tyre, por ata gjithashtu do t'i trashëgojnë dhuntitë e Zotit. की जाती है Ah, sikur këta të punonin me mend. खुदा की गैरत को ये लोग ललकार रहे हैं Si të qoftë, si të thash, se nëse një grup nga muslimanët दुनिया को दिलाने की जरूरत है po të hitet pretendime për të zhdukur ahmedianët, अगर तमाम मुसलमान atëherë kalifi i dytë, अब इस हकीकत को समझ जाएं तो जहां pra अपनी दुनिया और kur një grup nga muslimanët bante pretendime që të zhdukte ahmediatin, atëherë kalifi i dytë radhiyallahu anhu shpalli themelimin e një arke që do të shërbente për hapjen e mesazhit të ahmediatit, करने के pra të islamit të vërtet në mbar botën. दावे कर रहा था Të gjithë antarët e xhamatit, qofshin fëmijët, gratë apo pleq, अहमियत यानी të gjithë ju përgjigjen pozitivisht kësaj thirrjeje dhe krijuan shembuj të rrallë të sakrificave. इस पर अहबाब जमात में बच्चों औरतों मर्दों ने
Sot ne në anë mban botës shikojmë fruta e shpërndarë të kësaj arke. Madje si rrjedhoj të atyre sakrificave, sot ne po shikojmë pemë të mbushur me frutat e Ahmediatit kudo në botë. Nëse antarët e xhamatit po bëjnë sakrifica në kontributet e detyrueshme apo në arkat të tjera, ata gjithashtu po ngrenë shembull frymëzues në arkën e Terik e Xhadidit. Sot, kur bota është prej krizës ekonomike, këto sakrificat e Ahmedianëve na shtyn për të falendëruar Zotin. Na kujtojnë fjalët e Mesihut e premtuar selam, kur ai thotë se edhe unë habitem duke parë sinqeritetin, dashurinë dhe entuziazmin e besimit në xhamat. Pra, për sa i përket krizës ekonomike, nuk mund të themi se kur do të ndalet kjo situatë dhe deri në çfarë niveli do të përkeçohet gjendja. Prandaj Ahmedianët gjithmonë duhet të ruajnë furnizim për disa ditë në shtëpi si mas paraprake. Vendet që janë në zhvillim janë mësuar me këto lloje shtrëngimesh. Madje ata gjithmonë mbajnë diçka të ruajtur, kurse këto vende nuk janë, këto vende që janë të zhvilluara nuk janë mësuar me këto metoda. Prandaj nuk dinë se çfarë është krizë. Krizën e fundit e kanë parë vetëm në luftën e dytë botërore dhe pastaj nuk e kanë parë. Prandaj brezi i ri nuk ka as pak ide se çfarë mund të ndodhë. Këtu nuk kanë nevojë për panik. Vetëse Ahmedianët si masat paraprake gjithmonë duhet të furnizojnë pak ushqime në shtëpinë e tyre. Megjithatë, duhet t'i lutemi Zotit që ai mundsoft këtë botë që të njohë krijuesin e vet me qëllim që të ruhet nga dënimi i tij. Zoti bëft kështu. Amin. Tani, duke kthyer tek rrëfimet e përkushtimit dhe besnikërisë së antarëve të xhamatit, unë dua të rrëfej diçka rreth sakrificave të tyre financiare, që tregojnë se si në çdo cep të botës njerëzit po shfaqin shembuj të jashtëzakonshëm të sakrificës. Se janë të vendosur ata në rrugën e sakrificave për të ngritur besimin e tyre. Ata që kishin kundërshtuar xhamatin atëherë, sot nuk janë më, por nxënësit e tyre apo ata që shëmbëllen me ta duhet të shikojnë se si këta njerëz që kanë pranuar xhamatin e Mesihut të premtuar alayhis salam janë të angazhuar në bërjen e sakrificave të mëdha financiare për përparimin e fesë islame, edhe pse përballen me varfrinë e skajshme dhe vendosin shembuj të shkëlqyer të dëlirësisë dhe besnikërisë. कुर्बानियों के बारे में कुछ बताता हूँ जिनसे पता चलता है किस तरह दुनिया के हर कोने में Misionariun nga bregu i Fildishit raporton se zotri Alido Mitrado Sahibi kishte pranuar xhamatin në fund të vitit 2009 dhe që nga dita e parë e antarësimit ai bëri llogarinë e të ardhurave të tij dhe filloi të paguante kontributet sipas kritereve të vendosura. Gjatë kësaj kohe ai ka parë bekime të pafundme të sakrificës për hir të Zotit. Një ditë ai po bisedonte me antarë të vjetër për këto bekime. Njëri prej këtyre antarëve që kishte pranuar xhamatin në 2004, vetëm duke dëgjuar këto bekime, premtoi se ai do të rrisë kontributet e tij nga 2.000 franka aktuale deri te 5.000 franka në muaj. Tani ky person që sapo kishte filluar të paguante kontributin e tij, pa që edhe të ardhurat e tij ishin shtuar në mënyrë të konsiderueshme. Misionariu në rrëfen se ky antar i vjetër më erdhi mua dhe më tha se edhe pse kisha premtuar që të paguaja 5.000 franka në muaj, por tani e më tutje unë do të paguaj 10.000 franka në muaj. Pra kështu ai tashmë ka filluar të paguajë me këtë rritje. Madje janë akoma shumë antarë që po përparojnë në kontribute. Misionariu nga Gini Kinikaro shkruan se një i ri, zotri Muhammed Mariga Sahibi, pas një kohe të gjatë thirrje kishte pranuar xhamatin.
Për nga profesioni ai është arkitekt inxhinier. Në momentin e antarësimit ai punonte në një firmë ndërtimi dhe kishte një rrogë të vogël. Pas antarësimit, kur ai u shpjegua për sistemin e financave dhe kontributet në xhamat, ai pyeti se cila është arka më e rëndësishme nga këto. Atëherë u përgjigj se kontributet për vasijatin, Qendam dhe për Xhelsa Salanën janë themeluar që në kohën e Mesihut të premtuar alayhis salam. Prandaj ato janë më të rëndësishme. Pastaj misionari e shpjegoi rreth kontributit të vasijatit. Atëherë ai më njëherë tha se nga dita e sotme unë do të filloj të paguaj vasijatin, pra kontributin e testamentit. Misionari e sqaroi se vesijati ka një sistem dhe derisa ju regjistroheni në atë sistem, derisa ju nuk regjistroheni në atë sistem, ju nuk mund të paguani testamentin. Atëherë ai, domethënë kontributin e testamentit, atëherë ai tha se unë dua të përfshihem në këtë sistem. Mandej ai studioi librin Testament dhe pastaj duke plotësuar formularin u antarësua në sistemin e vesijatit. Ai me ndeshmëri dhe qiltërsi filloi të paguante 1/10 të ardhurave të tij si kontribut. Procedura e miratimit të vesijatit është pak e gjatë dhe ai derisa u miratua kërkesa e tij vazhdoi të paguante vesijatin vazhdimisht. Pastaj e mori pjesë edhe në arkat e tjera financiare. Pastaj ai dha dorëheqje nga puna që bënte pranë asaj firme ndërtimi dhe hapi firmën e vet. Dhe tashmë ai është pronari i firmës së tij. Ai njihe në gjithë vendin për ndershmërinë e tij dhe për këtë arsye edhe puna e tij dhe për këtë arsye edhe puna e tij ka ecur mirë. Ai kur doherë ulet me të tjerët shprehet haptazi se të gjitha këto bekime i kanë fituar pasi që janë bërë pjesë i këtij xhamati dhe jam antarësuar në sistemin e vesijatit. Pastaj nga Ghana misionari Ibrahim Jalil sahibi shkruan se njëherë miku im Haji Muhammad Abube më shoqëroi mua në një udhëtim për tabligh në Togo. Atje gjatë rrugës ne falëm namazin e drekës në diell, sepse nuk ishte një fshati vogël edhe ne nuk kishim fshati nuk kishte asnjë xhami. Haji Muhammad Aguge më tha se ndërtimi i xhamisë është e drejta e këtyre banorëve. Ai është njëri i pasur dhe ai me mundimet e veta dhe me dëshirën që kishte filloi të ndërtonte një xhami. Është një xhamat i vogël në atë fshat, por xhamia që ka ndërtuar aty mund të falen 300 persona. Ky fshat është i largët nga qyteti, për këtë arsye ishte vështirë të transportohet materialet ndërtimi atje. Por ai po arsyeshën nga këto pengesa plotësoi, përmbushi dëshirën e tij duke ndërtuar këtë xhami. Kryetarja e lejnës, pra kryetarja e grave musliman Ahmedian në bregut të Fildishit shkruan se në rastin e 50 vjetorit të xhamatit në bregut të Fildisht, ai u bë thirrje për ndërtimin e xhamisë qendrore. Atëherë secila nga anëtarët e lejnës, anëtarët e organizatës së grave në xhamat, aty premtuan për të paguar 100.000 franka për ndërtimin e kësaj xhamie. Sekretarja e Terike Jedidit në vend paguai 100.000 franka. Edhe pse këto 100.000 franka janë barabartë me 100, domethënë kanë një vlerë të jashtëzakonshme për ata njerëz, kanë një vlerë shumë të lartë për ata njerëz, por janë barabartë vetëm me 135 sterlina britanike. Pra, madje kjo grua, pra sekretarja e Terike Jedidit, që kishte paguar 100.000 franka në vend, ka vetëm një dyqan të vogël perimesh dhe ka një familje të madhe, por prapë ajo bëri një sakrificë të jashtëzakonshme.
ऐद यही है, यानी कि जिम्मेदार एक है। अब हर माह 100 फ्रांक से Amiri I Burkina Fasos, अभी इस बात pra një vend në Afrikë, ai shkruan se në xhamatin Bahavlani Ahmedian Atara Abdul Hei premtoi se edhe pse jam I varfër dhe nuk kam asnjë mjet tjetër të ardhurash përveç bujqësisë, premtoi se do të paguaj 100 franka si kontribut në çdo muaj. Nuk kishte kaluar shumë kohë se të gjithë fermerët filluan të shqetësoheshin për shkak të mungesës së qirave. Por të gjithë vërtetuan se të korrat e mia ishin më të mira se çdo kusht tjetër. Është domethënë rrëfen ky Atara Abdul Hei sahibi që kishte premtuar për të paguar 100 franka në çdo muaj. Ai thotë të gjithë vërtetuan se të korrat e mia ishin më të mira se çdo kusht tjetër. Ky fakt më përforcoi besimin tim në lidhje me sakrificat financiare. Dhe unë bëra premtimin se do të paguaj 6.000 franka si vjet në Tehrike Jadid. Kur erdhi koha për të korrur, të korrat e mia ishin më të bollshme dhe më të mira. Atëherë kuptova se prodhimi I jashtëzakonshëm është rezultati I sakrificës financiare dhe kështu unë rrita premtimin tim nga 6.000 franka në 12.000 franka. Amiri I Burkina Fasos gjithashtu shkruan se në fshatin Suri Kabure, në fshatin Suri, Zotri Kabure sahibi është I vetmi ahmedian në familjen e tij. Ai vetë tregon se kishte kohë që për shkak të moshës së vjetër dhe dobësisë fizike nuk mund të kryente faljet e tij të 5 vakteve. Dhe për këtë arsye ai gjithmonë ndjente keqardhje. Si vjet pas betit, ai pagoi 70.000 franka në kontribute. Ai ja pagoi kontribute dhe shëndeti I tij I prishur prej kohësh filloi të përmirësohej mrekullisht. Tani ai është I kënaqur se mund t'i falë të gjitha namazet e tij, përfshirë edhe faljen e natës në xhami. Ai vetë thotë se të gjitha këto janë bekimet e Zotit dhe rezultati I sakrificave të tij financiare. Pra kontributet e tij I mundsuan faljen e namazeve. Amiri I Australisë shkruan se në nëntor 2010 kur u shpall viti I ri I Tehrike Jadidit, ata sipas porosisë nga kalifi u angazhuan në një fushat për të treguar antarëve rëndësinë e kësaj arke. Xhamati I Melbourne-it kishte premtuar që të arriste 2 fish buxhetin e tij të Tehrike Jadidit. Pra ata punuan jashtëzakonisht shumë dhe arritën të shënon të shënonin një rritje për 164% krahas kontributeve të një viti më parë. Xhamati Canberras shënoi një rritje për 75%. Madje edhe në sakrificat të përbashkëta, xhamatet kanë shënuar një rritje të dukshme. Në Indi, inspektori I Tehrike Jadidit shkruan se ai kishte shoqëruar Vakil Mal Sahibin në udhëtimin e tij në provincën Tamil Nadu. Atje ata u ndalën në xhamatin e Koimbaturit. Ishte organizuar një mbledhje pas faljes së akşamit, ku Vakil Mal Sahibi sqaroi me hollësi qëllimet dhe bekimet e lëvizjes ose arkës së Tehrike Jadidit. Pas të mbledhjes, të gjithë anëtarët e xhamatit premtuan për kontributet e tyre gjatë vitit të ardhshëm. Midis tyre ishte edhe një antar mjaft I sinqert që vjet kishte premtuar për 20.000 rupi. Vakil Mal Sahibi I inkurajoi për të premtuar 100.000 rupi. Pra 5 herë më shumë si kontribut si vjet. Fillimisht ai tregoi pak frikë por pastaj ra dakord. Bashkë me ta ishin edhe 2 vajzat e tij që janë dedikuar në rrugë të besimit, pra janë vakfateno. Pas mbledhjes kur inspektori I Tehrike Jadidit mbriti në shtëpi, ky person I mori në telefon dhe tha se vajza ime e madhe më thotë se o babi, ne kemi bërë një premtim që është I vogël për ne. Prandaj duhet të ndryshosh premtimin tënd dhe të bësh nga 100.000 rupi në 150.000 rupi. Prandaj ju them që të shkruani premtimin tim për 150.000 rupi.
kur përfaqësuesi i Tehrik-e Jadidit bëri inspektimin në terren në Kashmir të Indis, atëherë gjatë udhëtimit ai u takua me një zotëri të moshuar në xhamatin e Asnurit. Ai për ilaçe të tjerë varej plotësisht nga pensioni i vogël. Ditët e fundit fatura e shpenzimeve te kalonte pensionin e kufizuar. Duke parë gjendjen e tij, nuk ishte drejt që ne të rrisnim buxhetin e tij të Tehrik-e Jadidit. Por para se të ndajeshim, ai na pyeti qëllimin e vizitës sonë. Ky shkruan pra përfaqësuesi i Tehrik-e Jadidit thotë se unë e njoftova nga porosia e kalifit për të rritur buxhetin e Tehrik-e Jadidit. Atëherë ky zotëri tha më njëherë se derisa jam i gjallë do të mundohem të përgjigjem çdo thirrje së huzurit. Syt ju përlutën dhe ai më drejtua duke thënë se nëse Zoti më ka rritur buxhetin e ilaçeve, atë unë pse të heq dorë nga rritja e buxhetit të Ahiretit. Kështu, në nënshtrim ndaj porosive të kalifit, jo vetëm që rriti buxhetin e vet, por edhe pagoi gjysmën e buxhetit në vend. Zëvendës Vakil Mali Pakistani shkruan se në Sind një antar kishte premtuar të paguante 50.000 rupi. Unë duke parë gjendjen e tij i thash që të rriste premtimin e tij. Atëherë ai premtoi të paguante 500.000 rupi, madje i pagoi ato para në dorë. Odori thotë që këto vende kanë pasur vështirësi në kohë të fundit për shkak të përmbytjeve, për shkak të shqirave, edhe janë prishur të korrat, edhe kanë edhe këta fermer, përfshirë edhe këtë person kanë pasuar humbje të konsiderueshme. Zëvendës Mufti Mal Sahibi shkruan që pas disa ditësh ky person më mori në telefon, ndërsa unë tashmë isha në Hyderabad, në një qytet tjetër. Më tha se edhe pse ju kishit vlerësuar vetë gjendjen time dhe më kishit thënë të premtuaja për më shumë dhe unë kisha premtuar për 500.000 rupi, por unë mendoja se betimi i betit kërkon se unë të premtoj për më shumë dhe ai aty për aty premtoi për të paguar 1 milion rupi. Kur ai shkoi në shtëpi, gruaja e tij i tha se ai dëshiron të jap bizhuterinë e saj për Tehrik-e Jadidin. Ai madje ajo këmbënguli që ky të çonte bizhuterinë e saj po në darkë, po në atë natë. Edhe Vakil Mal Sahibi që jepte përgjigjen në telefon, i tha që të mos vindes pse nuk janë rrethana, domethënë situata në Sind nuk është e mirë, nuk është e tillë që dikush të udhtojë gjatë natës, ka rreziqe gjithandaj. Prandaj ai të prisë derisa ajo ka bërë një jetë për të paguar, për të dhënë bizhuterinë e saj, le të pres deri në mëngjes. Por Huzuri vetë tha që mjafton nëse dikush ka bërë niyeti i tij ose niyeti i saj pranohet tek Zoti. Nuk duhet të vë veten në një situatë të vështirë. Edhe por ajo domethënë nga këmbëngulja detyroi bashortin e saj që të çonte atë bizhuteri po në darkë tek zëvendës Vakil Mal Sahibi. Nga Kazakstani misionari unë shkruan për një ahmedian të ri që i kishte blerë xhamatit një truall për ndërtimin e xhamisë qendrore të xhamatit. Madje kishte blerë edhe një shtëpi dykatëshe. Madje bleu edhe një truall për ndërtimin e xhamisë në një qytet tjetër. Edhe pse ai është i ri në xhamat, por po të llogariten të gjitha kontributet e tij, ai ka sakrifikuar gati $495.000 si sakrificë. Sekretari i Tehrik-e Jadidit në Gjermani shkruan se në një vend kur u zhvillua mbledhje për të shpjeguar qëllimin dhe rëndësinë e Tehrik-e Jadidit, atëherë një grua ofroi 1.000 euro për këtë ark. Që ajo kishte ruajtur, që ajo kishte kursuar për të blerë bizhuterinë. Shumë ndër gratë e Gjermanisë ofruan bizhuterinë e tyre për hir të xhamatit.
एक 25 खाकसार Një motër kishte investuar para brenda një komisioni इंस्पेक्टर थे, dhe ajo dha të gjitha këto para për hir të xhamatit. तो लिखा हुआ था 20,000 यूरो चंदा। Sekretari i Tehrik-e Jadidit të Gjermanisë gjithashtu shkruan se shkova në një vend për vizitë नाम जाहिर न किए गए। për të nxitur anëtarët e xhamatit që të marrin pjesë dhe kontribuojnë në arkën e Tehrik-e Jadidit. Aty një person më dha një letër në dorë, një zarf në dorë me përshkrim 20.000 euro kontribut për Tehrik-e Jadid. Letra, ajo zarf gjithashtu mbante këtë shënim se mos zbuloni emrin tim. Ai rëfen se kur unë vajta në xhamatin tjetër dhe përmenda edhe këtë shembull sakrifice se njerëzit bëjnë sakrifica të jashtëzakonshme, atëherë pas mbarimit të mbledhjes, një person tjetër më dha një letër në dorë, një zarf në dorë, ku ishte shkruar 21.000 euro kontribut për Tehrik-e Jadid dhe të lutem mos zbulo emrin tim. Pra këto ishin vetëm pak nga ngjarjet e panumërta, mbase mund të jenë ngjarjet më të prekshme që nuk i kam përzgjedhur, sepse unë i kam zgjedhur këto me pas një lloj kriteri. Zoti i bekoft pasuritë të gjithë këtyre sakrificbërësve. Tani sipas traditës unë parashtroj shifrat e këtij viti dhe njëkohësisht shpall hapjen e vitit 78 të Tehrik-e Jadidit. Allah bekoft edhe këtë vit me bekime dhe fruta të panumërta. Sipas raporteve 66 Sipas raporteve 6.631.000 sterlina britanike është shifër që është dedikuar nga anëtarët e xhamatit. Kjo mbledhje është 1.162.000 sterlina më shumë se sa shifra e vitit të fundit. Deri tani nuk janë dëshmuar nuk është dëshmuar një rritje aq drastike në historinë e Tehrik-e Jadidit, siç është si vjet. Kjo rritje nuk është vetëm te numri i kontribuesve, por edhe tek niveli i sakrificës. Ndërkohë situata ekonomike në botë në përgjithësi dhe në Evropë në veçanti po përkeqësohet. Zoti i bekoft këtë pasuri dhe i bekoft edhe dhe na mundsoft të plotësojmë sa më shpejt projektet e xhamatit, edhe asnjë prej tyre të mos përballet me vështirësi apo me pengesa. Ashtu si këto kriza nuk arritën të ndikojnë mbi kontributet e kësaj arke, në dashur të Allahut, inshallah edhe projektet tona të mos pengohen prej saj. Me bekimin e Allahut, Pakistani sërish ka arritur që pavarësisht nga shtrëngimet ekonomike të mos lëshojë vendin e tij të parë. Në vendin e dytë vendoset Amerika, ndërsa ndërsa në vendin e tretë radhitet Gjermania, ndërsa Britania gjendet në numrin e 4. Kanadaja si më parë është vendosur në vendin e 5, India në vendin e 6, Indonezia në vendin e 7, Australia në vendin e 8, edhe një ndër vendet arabe është në numrin e 9, unë nuk dua të përmend emrin e këtij vendi, ndërsa Zvicra në vendin e 10. Tani për sa i përket kontributit për frum, përveç atij vendit arab, Amerika është në vendin e dytë me 118 sterlina për frum, pastaj Zvicra dhe Belgjika e të tjerë. Për sa i përket rritjes në moneda lokale, Gjermania qëndron në krye të listës. Alhamdulillah, si vjet është dukshme edhe rritja e pjesëmarrësve në këtë ark. Si vjet janë shtuar 109.000 kontribues të rinj. Edhe pse ka akoma shumë mundësi këtu për të punuar, siç u kisha thënë, veçanërisht vendeve afrikane, këtu Nigeria ka arritur të shënojë arritje të dukshme.
Për sa i përket të mbledhjes së përgjithshme, Ghana kryeson listën e vendeve afrikane, pastaj vijnë Mauritiusi dhe Nigeria. 1,09,000 नए चंदा देने वाले शामिल हुए हैं. Vendet që kanë shënuar rritje të dukshme në buxhetin e tyre janë Gambia dhe Burkina Faso. Këto kanë bërë përpjekje të lavdërueshme. Për sa i përket rritjes në numrin e pjesëmarrësve, Nigeria kryeson në gjithë botën. Ata kanë shtuar 56.000 kontribues vetëm gjatë këtij viti. Pastaj vijnë Sierra Leone, Bregu i Filldisht dhe Burkina Faso e të tjerë. Sipas të dhënave zyrtare, numri i pjesëmarrësve në zyrin e parë është 5.927, ndër të cilët 540 janë akoma të gjallë dhe po paguajnë vetë kontributet e tyre, dhe sa për të tjerët po paguajnë të afërmit e tyre. Tri gjemate kryesore në Pakistan për nga kontributi janë Lahore, Rabwa dhe Karachi. Ndër 10 gjemate kryesore urbane në Pakistan, radhitet i pari është Rawalpindi, i dyti është Islamabadi, i treti është Quetta, i katërti Okara, i pesti Hyderabadi, i gjashti Peshavari, i shtati Mirpur Khas, i teti Bahawalpuri, i nënti Dera Ghazi Khani, i 10 Nawab Shah. Për sa i përket nivelit të rretheve në Pakistan, renditja e rretheve vijon kështu. I pari është Sialkot, i dyti është Umarkot, si vjet në Umarkot edhe në Mirpur, i treti Sargoda, Zërë thot që si vjet Umarkoti edhe Mirpur kanë pasur përmbyetje dhe dëshira të forta, për këtë arsye këto vende kanë pasur edhe dëmtime ekonomike. I treti është Sargoda, i katërti është Shekhupura, i pesti është Gujarati, i gjashti Bahawalpuri, i shtati Badini, i teti Narovali, i nënti Sangari dhe i 10 është Mirpuri, në Azad Kashmir dhe Hafizabadi. Në Amerikë, 10 gjemate kryesore janë Los Angelesi, Inland Empire, Detroiti, Silicon Valley, Chicago West, Iceberg, Leles, Los Angeles West, Boston, Silver Spring. Në Gjermani, gjemate kryesore janë Lodermark, Neuss, Cologne, Florensheim, Augsburg, Neusenberg, Karlsruhe, Mehdiabad, Onzai dhe Marburg. Për sa i përket kontributit, 10 gjemate të mëdha që kanë edhe imaret janë Hamburg, Frankfurt, Grosgrove, Darmstadt, Wiesbaden, Mannheim, Rittsterd, Delchenbach, Offenbach. Në Angli, 10 gjemate të mëdha për nga kontributi janë Mesjid Fazl, New Modern, Boston Park, Chines, Scunthorpe, Mosque West, West Hill, Bethel Futu, Rains Park, Manchester South. Ndër rajonet në Angli, rajoni Londrës është i pari, pastaj Northeast dhe në fund Midland rajon. Për nga kontributet ndër gjematet të vogla të Anglisë, lista vjon kështu: Rongley, Eglisham, Dymington Spa, Wolverhampton, Spinwelly, Kelly. Në Kanada, gjematet kryesore janë Edmonton, Vaughan West, Peace Village West, Surrey East, Saskatchewan. Në Indi, provincët kryesore janë India është në vendin e 7 për nga kontributi në gjithë botën. Unë përmend këtë listë sepse këtu shënohet edhe emri i Kadianit, i cili është vendlindja e Mesut të Premtuar alayhis salam.
I pari është Kerala, pastaj Tamil Nadu, Andhra Pradesh, Jammu Kashmir, Bengali, Karnataka, Orissa, Punjabi, UP, Delhi. Për sa përket xhamateve në Indi, I pari është Kalikati, I dytë është Hyderabadi, I treti Calcutta, I katërti Kannur Town, I pesti është Kadiani, I gjashti është Coimbatore, I shtati është Chennai, I teti është Pengadi dhe nënti është Delhi. Si vjet, xhamatet kanë shënuar rritje të jashtëzakonshme në numrin e kontribuesve. Tehrik e Jadidi është një ark qendrore ku xhamati lokal nuk ka asnjë pjesë, asnjë përqindje. Dhe kjo është shërben për të financuar projekte të ndryshme që po vazhdojnë, që po realizohen në Indi apo në vende të varfra, siç janë në Afrikë, apo shpenzimet e projekteve që realizohen nga qendra. Por si vjet për shkak të grumbullimit të jashtëzakonshëm të kontributeve, siç është fjala bie rasti I Amerikës që ka shtuar 180.000 sterlina britanike në buxhetin e saj. Prandaj un po I jap xhamatit të Amerikës $100.000 nga buxheti I Tehrik e Jadidit. E sepse ata nuk kanë të drejtë për këtë kontribute, por un po I jap xhamatit të Amerikës për shkak të performancës së tyre. Gjermania gjithashtu ka shënuar rritje të pashembullt për më shumë se 300.000 sterlina britanike. Prandaj po jepen 150.000 euro nga ky buxhet me qëllim që këto vende të shfrytëzojnë këto para për ndërtimin e xhamive. Anglia gjithashtu ka shënuar rritje, por jo aq sa dy xhamatet të mëparshme, pra atë siç është rasti I Amerikës dhe rasti I Gjermanisë. Megjithatë, po jepen 50.000 sterlina për ndërtimin e xhamive, sepse tashmë edhe ju jeni përqendruar ndaj xhamive. Zoti bekof në çdo mënyrë dhe ju mundsofte edhe në të ardhmen sakrificat akoma të mëdha. Zoti I begatoft pasuritë dhe familjarët e tyre. Amin. Tani pas faljes do të udhëheq një gjenaze në munges, gjenaze ghaib. Është gjenazja e të nderuarit Masud Ahmed Khan nga Delhi, I cili ka ndëruar jetë më 3 nëntor në orën 3 të mëngjesit në moshën 91 vjeçare. Inna Allahi wa inna ilaihi raji'un. Ishte ndër shërbëtorët e vjetër të xhamatit. Kishte dedikuar jetën për hir të xhamatit. Ka qenë edhe kryeredaktor I gazetës Al Fazl. Kishte lindur në vitin 1920 në New Delhi të Indis. Babai I tij ishte ndër sahabët e Mesihut të premtuar selam, I cili kishte bërë betin e tij në vitin 1900. Madje edhe gjyshi I tij nga babai ishte ashab, I cili kishte bërë betin e Mesihut të premtuar selam në vitin 1890. Në vitin 1944 I dedikoi jetën e tij dhe Hazrat Kalifi I dytë të ridhëral anhu saktoi si zëvendës redaktor në gazetën e përditshme Al Fazl. Pastaj pra asistent redaktor në gazetën e përditshme Al Fazl, pastaj e mbrojti master në gazetari në Universitetin e Punjabit në Lahore. Nga viti 1947 deri në vitin 1971 ai përmbushi detyrën e zëvendës redaktorit të gazetës Al Fazl, ndërsa nga viti 1971 deri në vitin 1988 ai shërbeu si kryeredaktor I kësaj gazete. Kështu, përgjatë 43 vjet ai qëndroi në redaksinë e gazetës Al Fazl në Kadian, Lahore dhe Rabua. Në vitin 1946 ai shërbeu gjithashtu si zëvendës vëkyll të fshirë në Kadian. Në periudhën e vështirë të azirave të vitit 1947 ai shërbeu si asistent ndaj përgjegjës çështjeve të jashtme. Pastaj gjatë periudhës së vështirë, periudhës së errët ndaj për xhamatin nga viti 1950 deri në vitin 1953, kur ndodhen trazira ndaj xhamatit, ai kreu shërbimet e shkëlqyera lidhur me gazetarinë.
Nga viti 1960 deri në vitin 1973 ai shërbeu si kryeredaktor i revistës Ansarullah. Edhe gjatë vitit 1964 detyrat e tij si gazetar kreu me përgjegjësi të plotë. Në vitin 1976 dhe 1980 ai gjithashtu pati nderin të shoqëronte kalifin e tretë Radhiyallahu anhu gjatë udhëtimeve të tij në Amerikë, Evropë, Kanada dhe në Afrikën Perëndimore. Në vitin 1982 mori pjesë në inaugurimin e xhamisë Besharet në Spanjë në shoqërimin e kalifit të katërt Rahimullah Aleh. Në vitin 1989 në udhëzimet e kalifit të katërt pati mundësi për të ngritur strukturën e kazas të gjykatës fetare në Gjermani. Ato pjesë të librit pra vrasjen e emrit të Allahut që kalifi i katërt kishte shkruar në anglisht, ai i përktheu në urdisht. Kishte përkthyer gjithashtu një libër tjetër të kalifit të katërt me titull Krishterimi nga faktet drejt përfiturimit nga gjuha angleze në urdu. A gjithashtu kishte shkruar 2-3 libra, dy ndër djemtë të tij Irfan Ahmed Khan dhe Uthman Ahmed Khan janë në Gjermani, ndërsa doktor Imran Khalid banon në Rabat në Pakistan. Ishte njëri shumë i sinqert dhe mjaft i thjesht. Vinte çdo vit në Gjermani për të marrë pjesë në xhelsa, vinte edhe këtu në Angli. Tani kur isha në Gjermani ai nuk ishte mirë nga shëndeti, kishte shqetësime të rënda shëndetësore dhe ishte shtrirë në spital. Kishte merak që të dilte sa më shpejt nga spitali që të kishte mundësi të falte namaz në xhami mbrapa meje. Megjithatë, ai doli dhe kishte ardhur në ditën e xumas në xhami. Unë në përgjithësi nuk takoja asnjërin dhe nuk ndalem në xhami pas faljes. Por atë ditë vetvetiu më lindi dëshira për të takuar atë. Prandaj atë ditë e takova pas xumas. Allahu i lartësoft shkallët e tij në xhenet. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.